Hecëm bëra më sot prapë edhe me një video Ademi Knej, mi që dashur, mirë se ardhët përsëri në Panda. Videon e kalu me shumë bukur, shumë nice kena shku, nëse nuk e dini, do me thonë që to e kena hop, që është 4000 pik, sot i kena edhe 3000 pik tjera, kështu që sot që kena mu munu me bo, nuk e di as vetë. Nuk jam të ditë, bruda, po thjesht kena me lu të shofëm se a kena na thok sot, a s'kemi, a qysh tek, qao, qa ka me ndodhë. Po pra, like, share, subscribe, vizitojeni komentin me baski, se është diçka që kam ju kry pun, kështu që po. Sot për nina që jam të dosht me shku qështu, edhe po thëm ma shumë se 9000. Më do këtë që kjo e dyta tash ka me ndalë. Kjo mundët tash me shku ma shumë se 8000 ose mundët me shku shumë ma pak të poshtë. Kështu që shumë rrezik. Unë thëm ma shumë. Ma poshtë shkoj. Bravo. Si të bjen pak ma poshtë veç. Pak ma poshtë më knaq. Hajde. Shumë poshtë shkoj. Që tash ti ka me shku ma pak se 1000, të nalë koka të shku, që prap ma pak, që tash dul. Apet mundët të me shku ma pak. Yes! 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 IQ play! IQ play, bro! Nossa! Nossa, assim você me mata. Ai, se t'u pego. Po, e kom, e kom, e kom. Ai, se t'u pego. Shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Shumë nice ja kena nis. Shumë bukur, shumë nice ja kena nis. Jom ka nina confident me shku me hop një qësishne edhe me më qëllu. Ja, që kjo. Uuuu. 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 Qëto dyjat, nëse i qes. Prit. Një hit, bro. Veç një hit, bruda. Veç një hit. Please! U kry. U kry. U kry. U kry. Dy komujt, mi hi, po s'ka dert, s'nosh. U kry, bruda. Shumë bukur. Shumë bukur, shumë jena safe, bro, shumë safe jena, s'di, bruda, ma safe se tash, kur si jena kon? Po s'bën me shku tash me lu me qësit mëdhaja, se e di që tash mundet me ndjek keq. E për që ato, pe qëtësoj vetën, edhe po shkoj për luj për shembull qështu ma t'vogla, pe den. Se tash e di që kam mem sakatu, bruda. Tash kam mem sakatu, shumë fort jom të dit. Hajde. Këshër, tash veç kena me njek që to, bruda, veç kena me njek. Veç pak. Pret, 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 pret. Do të më mdhon tash diçka. Tash diçka duhet më mdhon. Bravo. Edhe tash kena mja bo këtu. Tash pja ullëm pak, 7 pja bojna. Edhe tash po shkajmë ma shumë. Dul ma pak. Ma shumë. Dul ma pak. Dul ma shumë. Kuku tash edhe që kjo me më qëllu, bruda. Hajde be ma shumë se 8600. Ah, shumë afër jena kon, shumë afër. Me qitë që to, bruda, s'ka qmim për këto, okej. S'ka upgrade për to, okej, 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 okej. Prit, mujna me dal pej qësaj. Edhe po shkojmë për shembull 5 qësishën e brut, pi rrezikojmë edhe të shofëm apo na del. O, nalu, o, nalu! Pse vedaj s'po nalen, pse vedaj s'po nalen, pse s'po nalen? 21. Oho, 3 mëri kom kësine. Ani pak si shumë, 21 vërda. Pak si shumë o kam do këtë 21. Pak si shumë o kam do këtë, po shnosh. Oh my God! Pse s'e kom pas? U, kështu sa dalin me këto. S'i kom majt men qysh kanë dalë porzit. A me shku me rreziku tri herë, me shku në mes edhe që tu po s'e di bruda del. Poshtë kom dash me kliku. O, zoti madh, o, zoti madh. Veç një herë brud m'ja qëllu. Veç një herë bruda m'ja qëllu. M'ja qëlloj. Ka shansa m'ja qëllu. Edhe me 19 shumë peqet bruda. Ja. No bro, no bro, no bruda, no. Ish. Po kthemi prap këtu, prap po kom shpresë që kanë me mro, dy që si shne bruda. Dy kanë me mro, dy kanë me mro, dy kanë me mro, dy kanë me mro. Prit, 21. Edhe porzi që më dul që ajo, edhe që ato e hupëm do me thënë, a bedin. Po pse be daj po m'del tash? Pse po m'del tash plujte? Plujte, pse po m'del tash? Pse po m'del tash? Pse po m'del tash? Lujte! Bro. Bro. Prap në mes, bro. Prap në mes. Pse më dule tash, bro? Pse më dule tash? Okej, okay, jam tu menu. Për shembull qëto. Me shku si porzi qështu. Mos po del be prap në mes. Tash nalt dul! Pse e ndrova? Pse e ndrova? A e kalun e gore, dej porzit nalt e shtyp tash poshtë po m'del. What is this? Tash me kliku nalt, poshtë ka me dal. Oh! Dul si porzi! Si porzi dul! Are you serious? O zoti madh! Sa kesh ti kop? I. I. Not good bro. Amo nejse, shumë bukur na ka shku. Na ka shku shumë ekstrem bukur, miq të dashur, kështu që linkin e keni poshtë në komentin me baski. Faleminderit shumë sëmbera që keni pa qëtë video. Shifemi nëpër video tjera, i dua shumë edhe. Bye bye!